Rreth orës 13 në fshatin Sulzotaj ka rënë një zjarri madh. Zjarri mund të kthejë në tragjedi për disa familje rome që jetojnë aty pranë, por me të marrë njoftimin, zjarrfikset kanë shkuar menjëherë në vendngjarje dhe kanë fikur zjarrin. Në ndihmë të zjarrfiksëve kanë shkuar edhe banorët e zonës. Jashtë kamerës, disa rom thonë që ndihen të rrezikuar prapë nga zjarri se nga era e fortë, zjarri mund të rindizet dhe të marrë hov përsëri. Punonjësit e zjarrfikses luftuan për disa orë për fikjen e zjarrit, pasi vatrat e zjarrit riaktivizoheshin.